edhe punën për të mbuluar sigurisht nevojat e tyre për libra, për tarifën shkollore, sepse shumë student nuk kanë mundësinë që prindët e tyre paguajnë tarifat shkollore, nuk janë gjithë fëmijë të pasur, të prindëve të pasur, dhe fëmijë të cilët kanë patur prindit në pushtet, për fat mirë. Dhe, dhe libra, sigurisht, dua të them që ka disa muaj që ka shpalosur programin e saj politik, unë e kam këtu, kjo është një ndër fletpalosjet e cila është përndar në çdo shtëpi të çdo qytetari, është përndar në çdo të ri dhe është përndar kudo ku ka shqiptar. Dhe një ndër pikat shumë të rëndësishme të cilat ka libra, është fakti që libra absolutisht do të ulë tarifat universitare. Dhe kjo është një gjë që ne kemi bërë fakt. Po duket sikur ky parlament po bën vetëm për këtë gjë, për studentët. Tema e studentëve është për të rinë para gjykimit në parlament apo jo, dhe unë këtu duhet të fokusohem. Patjetër. Po thoya që të rinë do të kenë një tarifë më të ulët në programin që Libra ofron. Dhe një nga iniciativat që ne kemi marrë, e kemi bërë fakt tani, sepse Forumi Rinor Libra, 2 muaj më parë, me iniciativën e shumë të rinve, bëri një peticion. Bëri një peticion i cili u firmos nga 3000 të rinj, të cilët e kundërshtonin fort këtë ligj, i cili mbron universitetet private dhe jo ato publike, dhe sigurisht nuk favorizon studentët, por favorizon të gjitha ata cilët e kanë bërë këtë ligj për interesat e tyre personale, sepse nuk e kanë bërë këtë ligj për interesat e studentëve. Absolutisht. Sot, unë personalisht sot për masterin tim paguaj 700.000 lekë të vjetra. Ku ti gjejmë këto para? Jam një familje shtresës mesme, prindemi kanë 3 fëmijë, të cilët sigurisht të 3 duhen të arsimohen. Për çfarë arsye unë duhet paguaj një tarifë kaq të lartë? Po pse në vendet evropiane dhe në gjithë botën gjithë arsimohen? Nuk marr shërbimin që unë meritoj. Më fal, gjithë në botë arsimohen dhe marrin diplomë? Ju e thatë që në Amerikë të gjithë kanë mundësi të arsimohen. Ju e thatë që janë mbyllur universitetet private dhe këtë e merrni si trofe. Absolutisht jo. Sepse ky ligj çdo retorikë, atë universitetet që nuk kishin universitete private dhe nuk favorizon universitetet publike. Të rinjtë sot nuk kanë as 1000 euro, as 2000 euro, as 3000 euro për të paguar tarifat në universitetet private. Unë mendoj që duhet të promovohet universiteti. Bën politikë të dorim gjithë ditën. Politika më mirë është politika është tarifa më të ulta për gjithë studentët. Zgjidhja është dhe kjo është Libra ofron. Po sa vjen tarifa gjithë puna është. Po pra, dhe përgjigjja ime ishte libra me